Përveç PPP-s për resort me vila, hotele, restorante, disco e lojra Bigjozi që ka nisur t'japin Edirama e Elva Margariti në Butrint. Brenda këtij parku arkeologjik prej 5 vitesh është futur dhe firma e sallameve Hako me një PPP tjetër. Është dhënë prej ish-ministres së kulturës Mirela Kumbaro me kontratë emfiteoze numër 3681 26/2017 lidhur me firmën Hako me objekt dhënje me qira në zonën arkeologjike Butrint. Për ndërtim objektesh biznes si që babtore, restorante, hotele e këndelojrash. Si pas raportit të KLSH-s, ky koncesion është shkelje rënd ligjore, me përmbajtje pazare korupcioni me pronën publike dhe krim ndaj pasurive të trashëgimisë kulturore historike. Ish-ministri Akumbaro për t'i paraprirë këtij pazar biznesi ka nxjerr udhëzim numër 5110 datë 13/10/2015 me përmbajtje për administrimin me qira të qendrave të trashëgimisë kulturore, por këtë udhëzim e ndalon neni 118 i kushtetutës. Pas denoncimit që bën aktivist të trashëgimisë kulturore, Prokuroria e Sarandës më 15 tetor 2017 filloi hetimin dhe konstatoi se firma Hako ishte e lejuar në shkelje të ligjit, po edhe kishte filluar ndërtime me hekur betone tulla, duke shkelur edhe vet kontratën e paligjshme, në të cilën përcaktohej se duheshin ndërtuar vetëm 60 metra katror objekt me lartësi një kat e me strukturë druri. Firma Hako i kishte paraqitur Prokurorisë së Sarandës një kontratë tjetër ilegale me ish-ministren Kumbaro që e lejonte të merrte e ndërtonte edhe 217.38 metra katror sipërfaqe brenda zonës qendrore, duke zaptuar e mbuluar me 153.45 metra katror sipërfaqe zona arkeologjike në proces kërkimesh. Në aneksin numër 5 të kontratës fillestare numër 3681 datë 2/6/2017 thuhet se koncesioni është me afat 5 vite deri më 10 tetor 2022 dhe me vlerë totale investimi 300.000 euro, ndërsa mashtrimi del në pikën 6 të kontratës ku thuhet se vlera investimit është 3.6 milion lekë të reja. Në ligjin numër 9.028, datë 7/4/2003, për trashëgimin kulturore, nuk ka asnjë nen që lejon ministren e kulturës dhe as kryeministrin që të japin me qira mjedise arkeologjike muzeale. Sipas KLSH-s, koncesioni Kumbaro, firma Hako ka abuzime të rënda ligjore dhe është i pavlefshëm, së pari sepse kontrata notariale me styre nuk është regjistruar në kadastër, megjithse e detyron ligji mbasi është kontratë emfiteoze që përmban dhe ndërtime objektesh. Së dyti ligji e lejon kontratën vetëm për një vit, por është dhënë për 5 vite me të drejtë rinovimi, ndërsa në pikën 5 të plan biznesit që ka bërë firma Hako e ka nënshkruar ministresha Kumbaro, thuhet se investimi është për 12 vite i zgjatur me nga 3 vite kohë pas afatit të parë 5 vjeçar. Pra sallameria Hako do qëndrojë edhe 3 vite të tjera, do vazhdojë të ndërtojë objekte me hekur, tulla e beton për biznes që babtore, restorante, hotele e këndelojrash e të tjerë. E pse do mos qëndrojë, të shkatrojë me betone të qel Butrintin me mbetje ushqimore e ujra të zeza, kur nëpërmjet ish-ministres Mirela Kumbaro, babloku ja ka dhënë koncensionin me qira 10.000 lekë të reja në muaj dhe të drejtën për të ndërtuar objekte betoni. Aktualisht firma Hako ka zaptuar edhe 870 metra katror të tjera me ndërtime e me vazhdim ndërtimesh betoni, ndërsa bosi i saj Adnan Hako ka nisur pazaret me ministreshën Elva Margariti për të zgjatur koncensionin edhe 3 vite të tjera. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.